letni kbir, jew biex tinċajta. Inċajta? Ma tarax! U dan u nisib taf. Iku zorda jeni. U min se taħallek? Iziju tijek. Iziju. Iġi fi iziju. Jaff kollox. Iva tijju, jaff kollox. U jaff mi dejju kol. Iva. U kellu biċċettitni li mu jek kollox il-missir. U muċek mi jessiju. Maħġu mi tira fuq ekku fuq i. Għara, lan għas bjessir it-naxse fuq i sanzibu l-uħna. Il-missir tiġi għamlu xaħġa majs. Aħseb, aħseb x-nistaw namlu. Biex nħisu minn din il-ballon bazzan kum li xeja fuqna. Senju, jem għandu maħkem nixxem, maħġ fensu naħti rasi. Għajmu. Għazin hossi se mut bil-għali. Taw feqqat ma b'absur dan missiri, seri għabat iġi għakalla rrida bil-safar. Senju, għandu għalib ta' tfet ferfen, u tħabbat, għajma jimu xoġiħ, għajma. Għara xeħt fuqin. U murara xeħt nizma minna uftik jihur. Senju, il-teddit, umma biskrim, u ċanfin, jirri nibżu, li missir dajk il-bassun, u jirri dajk xejra unrin. Aj, maj, maj, modari! Ej, bħadax bu maħna s-sardanieli! Ej, dik, u safrattan, għadek, maħsib xejx li s-saw namlu, biex neħessu minn din il-baron bħadra kujt li xeja fuqna. Isma, senju! Rix naqtab il-ruħna? Mi jessir jessur jaffrinna, jek jidru li minn naqtaqqa? Il-bissar jieta majs, teċ merijiet. Issa li jemmen? X-sen għamlu? Kif sen imqo? Aħseb majs, aħseb, aħġi nkella, mux maltem ġej fuqna, imma xita, rat, bera, sajjetti, malte. Nodwa tajba! Nodwa tajba l-kulħat! Esmo, sor Danieli, ċaħne, middera l-bibinċek, middix s-sittek, għane l-bikwit, taċċina t-jek, senjur da' s-dejfen, maħtix muħċajt. Emma, senjur jgħam s-saffarit, muxek. Ejde taħf li għamna f-bikbar, u kif kien jgħedda s-snannu vi, amicizja lunga, sempre lunga. Ejde t-dej t-dik d-ġara, għallin għalaw kif mistaw l-ranġaw l-affari. U kieku taħf, kieku taħf s-ġara. Jgħu mela x-ġara, senjur. Muxan jgħaddikkar mostit. Poġi bħeja dawnek, u dajti l-istoria kolla, ħalli l-ħesu għafif. Għaxa għandir borna fuq il-nar, u s-seri kun il-kħagġu il-ministra t-iċef, u jibbonna li jikum għos bizzejt għal mafsinar. Stephen, missiri, missiri ċej tal-ħodu mis-safar, Mastur Basilju. Aha, għandir pjaġe. Mi għaf se ġib l-sabih mis-safar, missiri. Tafa xattejte, għaxi t-għadir ma tafx ċara. Iva mera ċara, senju. Esma, sor Danieli, jien mux biex nindaħal taħ. Għax jien maħobx nindaħal. Imma kona, li għam ġem. Maħam ħad li jistaj jesek minn dan il-gwaj, da' s-kem jistaj jesek jien. Stephen Darby, jien teħriz minn din il-barru bħata kull li tħalt fija, ibqa ċed, li nibqa nafurek, omri kollu. Senjow, jien għandi moħħi tajjeb, u nilqalak biex jinkessu l-taħħal miċkora, li kull minn irrit. Għax il-galigoli li għandi għamma u sejn, u minna maħdda jaxmar ta' jarfu den. U isma, għad jgħidek li jinkapaċi jingezbu l-undaxħar u nrabdil kull minn irrit, mux ta' bċe jgħidu lek l-istajfen jirħallu. Il-mustaħu għax jgħidek da' għandek tejtri. Għax tajt il-nir, s-sari kull il-kħagġu, mi tiex ħasħazin fħaxħar, ejti senju. Stephen, ismami, li ġara u għadan. Għamis ċurilu, kif ta' fint? Missi, jisifer l-Italja, fil-mkien Mastur Basilju, fuq biċa xoll li kellhom ta' negozju. Maf. U naħseb li taf ukoll li missieri poġġa lil Majsi biex jew missieri. L-istess li Mastur Basilju poġġa lilek biex jew missibilna Alessandro. Dan żgur hekk u wettu. Issa inti taf li kemm missieri kif ukoll Mastur Basilju huma l-ismi l-aħjar. U dan żgur ma xparhom ta' fikom. Hemm huma daqs hemm Marsu Sejn. Marsu Sejn! U jifarek dejke mistoq ġibso għali. Ej, s-sor Danieli, biex jirek l-umma xħax. Entru s-sax. Daf nafu, għedni nafu. U ma jistaw u zaqqe u kol, dax. Meta ġejt naħde maħm, kon s-siddar bidax xen ikan mill-lijen. Ma kifet li jen s-sinju, mill-li daf kiexu bittix bij, kendin id-dan naqqas mill-liken. Menx ta' għamil.
Emmesma senjo, ej tafla għandek tejdi, għaxed naħbot nisċara b'lara, u s-seri l-kun il-kħagġu biex n-nomrux minnaw, nimbokka xerieħ. Ej, għabbel ma t-għu għas-sabar. Għamne, flus zejda ma ħallew ċen. ħallew kem kem naħdu bit-tġbit. Mela daqs ġimma għara li t-għu għas-sabar. Kont għaddej minn għu tal-kampanja. U me taftaq għawahda, nisma bħal-ħu, stabikja. ċerbi daċċen ta' għorfa. Nikki nisaw għallew il-ħsad. Imma bat għamil t-kuraċ. U tħal ġewa. Bil-kem il-ħat meddej t-sigi ġewa. Imma jċiċ fuq id-daċċen ta' t-fajn. Jibkju jorfu għalli jomu fit-mu. U għalli, ejja, ejja jinn il-nomi. Miski? Għabad li dinja. U daħalli ġewa. Frokna ma l-art fuq għatta t-ben. Kienem marra, safra, safra. Kem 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 t-istadju għu nifs. Kif indunat bija? Bex għed rajnija. U t-bismet. Imbaħt, eħsaq lija. U kem findunat bija? Għalli bidma t-jar bira. Sinju, nitolbuk. Henna li bidu seri s-faldi. Hudu mijer, u hu ksir. U għalab ma l-inju jisu xejn. Nerbi u l-ek fidejk. U t-faċi bħabba t-sinju. Għinni, dakil hi, ma kħed t-faċi jidil Rose Zinjo, bravo da sew. Ma staċ da me laħjar. Kieku ba għadje Zinjo, l-istess kon namen. Il-messa ġeji il-pozillis? Minġe? Il-pozillis? Il-pilot, il-sara. Es, ma majs. No, da kvittix kontentux, blasa jam il-sordanieri. Ame sewa, għan sewa ħafna. Konti mbisa nekbis li għandi fuj, biex nejni daħmi msegħin inti. Somma verdi il-bis biex tijaj, imma nafu jintom il-kelma ġibek. Inħalli jente minn kelma l-istoria, imbad naħx nejdli. Naħx nejdek, jinda għal, daħti nejdek. Wint sur dan jeli. Ej daħt għandek tejdli, għaxem minn forse jisplodi jissa. Meta ferri għedi konzi kim jissi bil-bina, t-bismet bħalli kif għalġu da' s-sema. U għalli kien jitzet mut buħa mistri. Imbad, rifet t-tejja l-embina, biex t-provat birku, imma għal meċċeriġ. Nejlet rasa. Umbad bil-batija kbira, smajt t-tejt minn taħlissi. Bertu, Bertu, maħbu b'tijek, maħbu b'tijek. Humietek, dirajju. Għamil ma sinju, tejn di xaktar taħx. Franda maħdi, sa' t-isbara. Għamil kiku konte, li kiku rajt n-sħabat fannew. Għamil ma jimma tejn di xaktar sinju, ta' sejn di xaktar. U li kiku rajt kiku laħar nisijin taħajin, raħbaħ li t-ibrafat bire bil-bil. Mis-sejjet, etnek mis-sejjet. Għal-fittan,
saqabim ufsinar jek jistajkun. Awa ta' da' ġekollu. Għanissik, għan ikollux. Tinkwi ta' xej sur Danieli, kollox fideja. Emmis maħti. Emmat mux sa' ikollu flus bizzejt biex komplet marni, nil-dat il-dejn muxek. Veru, veru, ekku. Għandu bżon nitlija biex natwistalu l-fidda tal-familja. Emma mbagġu li taqsmitajn lira oħra. Biex għan nistan ħalas il-kullet ġiġi. U għadana ġef kollu, ma għanka il-battika bil-ħan biex fegħadin l-istoria kolla. Eħ, għacċe, l-essi mux sajdu ma jkollu fidejk, ta' kukus kolla li għande bżon. Emma, sejfen, emm bżon għadna meċa ħagġa. Għax jina sejfen s-sur kajju, kollu sejf fil nasu. Esma, hej, toħx tuħad il-kompetenza li għedax. Mbotlit, raġer tale, ma messek ġistrument, s-sumir tijek, jindan il-gwaj kollu. Kolla l-ammetti. Ej, bambi, mużajen eċi bidden bil-ħazen, mużajen bidden. Bissajet, ġejti fuq mux dan eċaf sa. Ġiġi, ċaħbi, għax, għax. Għandu jistu ċaħħaċa, eċ ħazen istrami l-ek jien. Le, xejn. Eħe, bra ċaħbi. Għax, għax jema nix li bħan għattar. Xejn, tejt. Smajt li jem, messier, bis ma jitu bħan għandik ħafna problemi maħħabba fija. U le, sabi, ptaq mux ejn. Ma jien ma jiġi bħala bil problemi ma' għabba fija. Eksi, s-toċ li pjaċ. Għajma ma' jisanti għalba s-sidin qasa. Ma' mux li jien? Jien bħed minna zani u għalba. Jisir kolli li fred minne. Imma s-sidda kolleċ u l-ħjar. Għaddi raġali biex kun tista' tmur li t-studja mek. Le, Danieli, b'dom li nsofa aktar fris ma' għabba fija. Nara kif nagħmel il-talent sena. Xi l-ebda tibra, ma' raħi s-sara minnja ma' majs. Tħalli fidejja. Għomu kabdat il-fidejja u jina u għedda. Nisser għallu ma kunu għasab xeħ. Għalli fidejja u tara kif tkun kontent. Grazzi, u jalla mal-birke, nissema għadda kollu li jettamel miej. Aktar ma nissema, aktar nġibet leħ. Nisma nġu bħagġwina. Ġiġi, għandu tkun daf, nissi tħabi, nisser jenni, biex nkun ħastu li t-istajis tal-kolleġ. U minnu dan? Muħat li fil-ħabek tijek, Alessandro. Alessandro! Ma nalax mort il-senjur tijaj, għamil iġi trasformament tijaj, għamil iġi. Issa ġiġi, imsa kuċa minnes, għax ftent ma għamil tijaj, tisa li iġi biex mura ufti tijaj il-wasta di kulleġ. U Valet, tisa ftir tana? Ej, Valet, si ktu fam il-jokra, u għadni raġġalu biex umur juqat maħbi jgħu s-sibu umma. Es bis maċur ġiġi, jgħim mux biex nindaħal dafx, għax jgħim maħbx nindaħal. Ma nista' nkun nafti, minnu dak is-surbert jew mod semmi fil qabel ma miedet. Għandi kif tafti? Għax li Stefan għadu kif rakkonta l istorja. Ta' kif fil winti tajna. Stefan nistgħu nafdaw, issa jedna wkoll. Dak bisir. U issa ħejna. Storja twila. Mela qassar kif tista' xejn ser tusana qassa taħt se jsiru ġamar. U mela mortu kieħor, dak mela r-sukar ġejn il-bagalji. Għax għamna tal-jani. Nisir nisqalija u għomi minn ġenova. Meta żewġu, meta żewġu, marru joqgħod f'Venezja fejn nisir ikellu ħafna ħfied. Xaħat, id-dinja għalih, gidem fuq, u l-pulizija titfittxu biex tara jisqaħ. Nisiri telaq bina u ġejjam, imma wara xi snin kelli nerġa' lura l-Italja u ma kamel. Imma Il-fustuħnaj, ċakri il-mazzija, għal-tenna, li il-messiri kienu għabda fuq il-ħanjalin, taħxa bħabbirom, u ser u għamil ma pallu. Nidda tala jisallu, ma smajna xejn għabdar fuq, naħu, naħu, faċħajju naqqal se faċmajju. U xkaj jesu messire? Fertu mazzorinu. Ġiġi, naħseb taħabek tijaj tal-waqt ser kun jistenni, biex għassanna l-kulleġ. Bertu Mazzarin, Bertu Mazzarin. Dar li sem mux Italija. Taħfu! Ej, għale! Ej, ma t-tikku ta' xejn sur Gigi. Għax minna u jom minna xaħġa mbos prosgu. U għedu għaxħed, jisa għabel lejna, nil-missija kien konsertu. Veru! Ibxi Gigi, aħir maħħal uċi minni stennina. Inħadet missibek fuq kribbi ċaffari. Versibi, mu, konnax versibi. Esma Max! Oja, oaw! Es, senjur tijaj, sur Alessandro! Ebbe, jena, ma' fuq dan il-tefen! Minni ma' nafx nindek.
Imman dhe shqipë, dhe e në uvon. Në sferala me dhe shqipë praspura me në të jo? Alla, ares. E mamajs, nëse për sahjanë, për nëse për dhe i këtë fanë hoshtë me ndirë balon batet halë në fëja? A që së një da një gjuam, o ma këmë një për dhe u i rjet? Da, këtë së nërë këtë mësur ka ju. E së marë hoshtë shqipë. A, dhe për aqë. O që të mërë o dhe mu, kore e shqipë e këtë fanë dhe blu. Im që dritë, o të kajnë në bëtë dhe rjetë. Se o të ili, nësë më në këna më rekë. Im malë ura këtë sërë. E shërë hekë më në malë ura. Hej, sa ma e së në këtë sërë të orë. E papa atë dhe këtë fokë. E farasek. O hajnë së të jam. E? Të është e një të rao, ma e së. E? O të një, që pasë. Majs, ishtë asë hajë në lësurë ka ju? Hadë në në nëfësër të vishë, bërë? Pasër në jene të lapë hila! Më të shkite dhe në dhimi! Morë të e të lipë një ame të apit ju kolla! I të firë i rafë dajë të të sivek! U e të hajë të jam e lirit! A për të të pësejtek! U e të në përstot se më me të e të për ju në e fajnë po! Uwe i kare të jam e një rritë! Misë misë në halë sot ju! Misë në halë asë me të ju! Mërë stakë, o në të këtë, i të hapsë! Mi të e në hatë për e halë qokë! Masë! E të qëtë për vërë të e kjerë! E të qëtë qëtë? Arrugasa, vai, smajtë dhe i tek! Arrugasa, pira! Huaj e qëpër.
Lem sa të kalla sta e përna taun. Se o ta me surka ju, se o ta me në për mje. E të kërë të rëmë e më kërëni. Kërë se në të rëmë dhe më në nësien, të ka përgjë për lësën të jek, bërë surka ju në nëj, po arë më qëllat. E në mësë më se një, ma në shë me të më dhëta se këtë barë të ashtë të fari jet. E të kërë sa, ja o bështë. E, jëna gjithë të jetë ashtë një, i e kështë të bëtë të bëtë bëhe, ki së taj për në komplikacionës për pormonite. E më bëtë pacientë së parale kërë fojë presjoni. Ta, dhe këtë digestioni, se një, më bëtë bum, splosioni, po të dhe presjoni të ashtë. E, jë, këtë sënë të këtë, bëtë po! A në shë shurë! E, ma se një, forse Danieli, këtë në të të gjithë dhe i bëtë të të jenë. Kë I që pjeri, i të tej, i të njame, se u barame të këtë ju në kërë të fu e se misiru, bëshë gara në tonë në kërë lushon po, o e në natëm. Se një me ja, forës i për këtë amonis të këtë u bërgjo, o herë në një, me një, forës i të amash hatu për bëja të hashë në liri, bëshë ku njës të ishë jomë në veket. A do të tej, me bëse, i për të një në më hazin. Hashë në liri? Shenjën, këta në shenjën, E me të zgubë shkelë me në bërgjo, jelë në shkelë lajme të njës! Mosh me gjo, kjero se një, e ma me i tej me gjo! Kjënë i lo marë të nga shkartë i më i blu, o e sa se një bledëm garantë në pale, e i të fëtë, ti ku i të pinë kontë me flokit blek, që në pale? E ma lili, lili më shakë këtë bërgjë! E, një s'ka një të bubje glo farije, sa se të dhe ma i si, marë të me të dhe të Vedo le che stai fermo? Io, signore! Oh, bella, io te ne sento in arrabbi, chi è? Ma c'è lì le muscai, cap? Che ne ti sono, ma c'è le chiamme da? Muscai le chiamme le reit? Oh, alla c'è lì le tomo, troppo in mia scuola, signore! Ehi, ma che ne si, alla c'è tanti forbiscei, no? Ma c'è lì le che non bisogna scegliere, ma c'è ciò! Signore, ti vuoi fare che sa fare? Ti vuoi fare mai che non arrivi da? Ah! Imma njën! Imma njën! Ah, stekër. Harë vërshë. Mura të jam në në të tion, o në të alëfër asë e. Stenë në stenë në të të zinë jo. A shërë osë me të një dizajnë në harë. A shërë. Pa shërë i këma vësë. Një atë për alëfër fatë shërë i vësë. E të rëhësëm shërë që të qëhajë. Shmojë të rritë bëdej, jam të këtë një bëdej. Ma të është me të shëmë në gjurë i Danieli. Se njo, e gjë ki ku më vëshë në arhajë. Ahna në hajë e ti këtë anë hafna. Shëpa, kej, me dhe më hafsh. Stefen, e i dhe të i fja shë në një. Dhe se i dhe se njo, la e me Danieli, o la asë maj se maj ahtu. E i dhe në dhe të i fja shë në rrasë në skrodi për i kujtë. Më jëmë që vedlam, një stajkë sërën osë më lajë, o kërë fëtë bërtej. Stefen, dhe jakë, u jetë në bërtë fikë, në me të bërë, e i në në të tëjtë. Ashë, senjo, ashë... Ashë në gjirdo. E gjirdo, e i bërë. Me, ferrari, po, ferrari. Në të Danieli, o së për të dasi e shë. Vaj, Le inspektor kënë arroganti u qëllje, o kënë u dhash që proba e shlina. E me me eksam besot. E me inspektor, tante kënë kënë dhah dhah. Rritja është ka sen do të marak, bët dhe më njereq. Ara, fitë, në pasaram të lu që mirëni. O, arura, së qërë sa, që përda në kujtë? A, është inspektor, se njo, harë sa. A, është inspektor. E frale lebnek e mhado flere le lebnek tash. E me mbe për e seva jo za me kalma. Keni shpa bëra kafe e kujet. E ma respeto Marfo. O bëra jajrë, senjo. O bëra jajrë. O mi bëta fu që ish bëra jajrë. Fu ish bëra jajrë. Fu kemo, ala senjo, fu kemo shkeh. A me, u të rusak pësiru. Me, jenë. Vesma, ma nash ke bale ma alosh. U e për Danieli, që isë ma, isë e pësirë që kësë farë të atëmonë. Ma me shenë! Senjore, më të ke frapë të ajetë.
Emma respetos han se ta ken se her fajde, fo e bnek. Emma e bnek, ta e ben sot li jo. Ma ha li e shenja, ta të të vuqi sot, dhe da e gjit bëkit për se legji. Se vamen, se vamen, me në harë për e të zbarë një jo. Dhe në se njo, a shik për avë që e ta shë. A shli e vërshin se ma, kef e bnek kirjet, e gjit bu, marfo, lesa me lfo, o allo, e së më rejt me nër gjit bjetë. U ta kesh allu? E bnek mu që pra bëta e, mor bëta e për se jetë se njo. E bnek marfo, allo, e s'ma do është e këtë për fëmë si e dash, o vatë me sa e vasë. Se u amen, bravo, bravo, afna. Atë ma këtë po pëse lanë dirë një alë dhe se që e? Se në se një u është e këpire që ako që e dash. Ashtë respetu që se më në lepne, kje vatë me sa e vasë, marfu. Abdo me mis, lesa me fo, o allo. E ti e dash një adhe këtë me në adhe, është në këra me skinit, o me skinat të rratë në me sire. Shua Allora, allo! Kelma, kelma, che fai da chi è segno? Ciao, casa, fece di te, fece di ciao, di giustizia! Maes! Ma non so da niente, vengo! Ma ti fai legge? Ma non lo smuote, ma rifletteste in quel bidè, vos! Ma ti lasci, segno, e la tua proprietà è? O mo sta vanno, e smanasci, l'esperto fai mora! Vieni che caro io ti da a tapon, e gli andai sto tutto marare, che è passato! Me na fejnim një bakmarë! I halli me së njëreq, u lëvë sërë të unë. Sejnë, ha, rrëf me na dhe të mejtë. Murara së buqë, mu, fitësu, u gjibu amë. Murara së në pazirju se jenë që isma bërë pas për kollëra. E më mire mu, li andu të fërë fëhë me traqë. E së më se njo, je mërë të shënë të halëdash. A shi më nëmë shënë të halë. Shënë! Ande kondo atrieve, habibe, bozirio, vige fire të fëtio o Alessandro. Ame, frej është për ferma, bërë. Oh, kuaj! Ke kone nejt, e frej është të sërë Alessandro. Ma bel ferma, që me da të e për Danieli. Ah, në bësirit të se vatë është në rama vishma. Me të olime jo hojë përra zikë. Shpit që që verë, kërë, shpit që që verë. Arara, hamur në hazeri, forse në kamë këti. Nuk se një më shumë. Shpit që që verë, shpit që që verë. Da kolo kondi, eh? Shpit të qatë qatë, shpit të qatë qatë. E të dara majës, kë përmë shatë dërë për që që? Shpare, pas për një vinda. O, da të atër më shëj? Në së kështë të më shvinda. E së më në më shëj dhe, kë të hatë dhe ka lahëro, që? E të dara më shëj? Më në më të ashtë një jende, e më më shpër në kërë u rejtirëm. Hajde, alë fërli dhe i, hajde vahda, li vahda. Ema dhe la fare komplika. E me tjefë se të mbala, lule. Stejten, alë më haqe e mbikbi. Anë hares. Në gjallë ashtë në liri. E i sot ka përra, e të ram. E i va? Janë ozbis, me dhej me dhe i nëmra. U me të asem, u që e shirë të këllon një fuskër me ndahti dhej. Ma shë në fadon blom, le i në fërlire të fadon blom, se e në ashabba. Që dhe në namen? E mërë nësra, me në andoj halas e dejnë të rullit, jetë mëshirë me sërije. Po e dhe shirë të halas, të alen ashabba. A shko aso që sërta jo, shke halla harë? Shkeja fali jo, shkeja. E mëzë kësheni të të sojtë kellem, pa e shemë në shumë presjoni, lejtë e fëtë fallara. E të smajtë e ndosh, ka më shkeja, a mje, u në trusatë, të parë se këllim në spërto. Pa me rëceu. E më më nëzish, përdas të nejë ohram, se e dhe allë gëllë, ojë pëzër dhe fitë dëm, a do më lërë shura. O, e më këndë të inkujeta, ta që ishe e majë, së shkë fjetë e madhi, e në ato sa gjerë janë. Rehom, jë thamin. Në në shpesë për të njëtë. Në halë në këllë është fitë e jo, të arashin paspar. A ndi pjanë majë, sa ndi pjanë të rajët. E më dhe si me shabatë një stajendi. Shabatë ka bagi. Ejma! Hare sa jamas, po që i dhejt, po atë dhejt, po në po pose dhejt. E nga jamas, e fta sa ajt. Hare sa jam dhe kra, e zjet, e zjet. Po e më shifti, po e më jetë në bako hare sa jam e më pësnesh.
Hajde, majs. Kos majs, kente nara. Ne nara, e ma leqe. Mërë që mirë, një marë i të knarë, mërë që. Jesma, e të halë në të lekuj. Po, shisa i shimu, shë ashtë në hapë, se më shimë. Ma, shë hapë. O, hajnë në mija, e ta ma që, o, po të zure, ki e ta na. Aš surkaju, tam, tam už mi zapatit sieme. Odhaju mu vidět v lignis. Lulit, lulit doma pasiča. Trdy ho vsiemo, a bude mu tak nis. Mám, asi spasí. Perfekt, jedi tak tři. O, lám asi vám na tvá. In tak, in tak. In fera, vidi cok. Rozumí. Emily, pan istáš. Inti għawad il-ħajjina għu għal-bjanċ. Jgħat li taffa jibki fi dumma. Tridi għu għaktar ġar minnek. Ta' sku, għaxa kik għu għuja? Niki għu għin ħansib sewa ta' jibnek. Kik għu l-lumi nix dak li għu għu s-sara bjek fiħ. U għend, għazi s-sur pazidju. Ma tafx jgħu għu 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 U xitej li għal-ibnek, sur Basilio, għabel ma tkompli fuq tijaj. Aħna il-kabini fejja li l-unik sur għal-għal, għabel ma n-mur fejja l-ħattimor? Xikritek? Xej, xej. Għadin t-tkalla ma ta' għadin. Nismax bejn ta' xaħdek neġli, għabba t-dur fuċi, u għabba għafin għafin. Inti l-ibnek kif rabbejn? U, minn daħsek, kux jett għadifa, u sabi daħsek il-maġiri għandi. Dak, Skola, Knisja u dan. Ġirra dawn l-men, xejn. Tbaħrik ma dokum għalijħon? Xejn. Li kiku għibni għamilli wahda fil-mija, ta' dak għamilli kibnek dan jeli, kiku għibni li kibtu f'kolleġġ. Mela ħabi, tista tmur jissimlu kolleġġ. Għax wasalli għala widnejja li jibnek ma tantx għandu seba u dritt iktar minn ta' ibni. Xi ġifieri? Ibnek Alessandro għamel pras ta' bini li sakbar minn ta' ibni. X'inhu? Għażiż Basilio, qabel ma tajja ħadd ieħor, ħoddi, misti darek u wara ssib x'inti stess, ħodd barbira ta' spontanja. Midix hekk tifhmek. Mela si, nifhmek. Mela x'qalulek fuq ibni. Qalulli? Dak li għedlek? Fissa taħħa ta' diskors għamiku, li għadek li ta' bambinu l-fliċi, u ta' oċ taħħa ta' maċin? Stephen, jistej regaljar, għax il-soltu, u bi għafil praspar. Stephen, jieġi bil Stephen jgħam, xamel jibdi, u għalli kot imsi ferri jek? Inti, staqsir, u xie jissir ta' e jgħidni, jieni semur orfin fitta xabukat. Saħħa sor Basilio, Jiġifier, ta' kien l-għassan, ċabru għarri l-Danieli? Mela xam, ma jidrix li s-sata meċi ħagġa, mi li t-iġiet ma s-tengur f'na f'na prezza? Da' għajf mi familja? Mela xam, ta' kien bi meħtijen, t-bint li ma kienx taħta jnejja. Papa! Ah, sul gardo! Marina, è come un secondo! Io, Fem! Giunta! Giunta? Giunta! Chiede! Entri in verità! Sciave il potere in quanto in Sife! O scendi il chiede! Hares fai lei, ha la luce! Ma fa! E ma sei! Hares fai lei, ho entri in verità! Scendi in verità! Sciave il potere in quanto in Sife! Scendi in verità! Quali ti chiami te scendi, Hasin? Scendi, eh? Scendi! Ma jidri li għamek lek xaħazi li fimstar kem għastek? Imma xejn, xejn? Ġa, ek lek xejn! Mela kif li nistej fejnjak xaħġa? Xaħġa għazi da l-indamit bete jikot t-nzife? Stek fejn? Imma sew għasmajt, stej fejnjak xaħġa! Imma jien, ma mik lek xejn għazi? Ah, nista naraw, kunaf, li jek jidri l-qasim xaħġa, tidi xaħkar kuddini? Għani xejn, jibba bħa xaħkar l-indistire, u jien, ma tibba xaħkar l-indi! Għad ħadma kellu l-mitħamma ċi kudjon ta' familja tagħna u min jista' ħalli jek ta' minn dan. Sej, jabiċ. X'mara għafu? X'mara għafu l-missieri? Inħarsu jien, għal-ħares ikolli jidher bħalissa u dimmi għax tabakna.
Ande parfet habera se kshej, anç la fari se te trangja. Oh, brace de marir de fui. Ja bana moja i. Hint which na, but I hops. Alessandro, esma, i gole nej den mesire ke fin gjerdash. Mi fo, ta dine me spino go, ju ma ne kjerta, e me ne si ame qada harri. Ja, hasta mu shem la fari e cedi. Igual, Alessandro, e calma. Għalli, Ej, ma jħassa senjo, nafi kħala faraġel, ej! Min tista jgħamil nafi nifsek raġel? Għafri senjo, jien innoċenti! Min ma ċenti jgħinti! Jien mot! U mela nekti bkunta għafa jba senjo, nistqar li jikon li tajt li sħab imdak li mbiħ jikon ġibdit min Spanja, mbax la mbaħħom taħx jien ukoll. Eba nġi nindunax, zid nufte minma, ċibriġ kun dermimli. Mela jek li mbit Spanjol, għandu toma differenti minn tassotu. Għamsi l-lira imbit il-finat. Mela mbit ċena ta' mosin il-ħanut. Kollu torti għaj, senjo, kollu torti għaj taċ. Mmusna n-tobo, aħfirli, aħfirli, senjo, aħfirli. Nada jek tejdi għara, għax jima kont nafxendi l-affari. Mista jek li kumma s-fadu! Tiftaħar, das leġimati l-ubaħ li blardo għan tarloġie. Ijo! U jenu ġejlu għrajt l-ekli kjeru għabżu fuq il-ħadri jenu serqumni. Konnetti! Dak ma kriġ nerdax senju, l-arruġ beħħejtu, u frusa bejta Marija. L-arruġ sta' bekkie! Ijo, senju, ma għadix għadda kħonu ta' segri kvarta x-laffarija. Dak l-arruġ ta' jgħu l-innaddu tijaj fil-placet. Daf kem għedik xerbola bima konċ ta' pilon jien. Għandi biex niftaħ, bizzef tu li għandu għal-familja tagħna. Imma jemmux dan irid inkun naħseb. Ma jemx naħseb! Forse ti raccontav, te me dat gebbi te taraċ? Gebbi te taraċ? Ivo, ta gebbi te taraċ, ejdi! Da genar, signor, ka xisit nistat, ux? Ux għakka tijent? Da genar, non ton sokko kijent, ax? Bix il-battiere, te dik il-taqqa da sier il-mantajt li, ma taċ? Konsen ejdek fil-naċ, jim konsen ejde għad. Ivo. Għal-tid ma' s-tiċ, għal-tid ma' s-tiċ, għal-tid ma' s-tiċ. Għafri senju, issa t-nekka fil-ferri ta' traċ. Eħem, sefjino kol, eħem kol mieki, jgħan jgħaddi l-faċenda. Emma li jgħek, mispa sparli di l-istoria fuq. Missiri, mħabba fik. Tafke mamma li jgħan jgħan. Emma, għafri senju, jie, li missiri għan għajtux. Jie, li xen. Għandu kif għajmentu skotti, u għalli biex nejnek, jie għen disa tħallu s-rof li nifju s-sentek, sejtellek il-qorti. Jilak għalli senju, għallu għol biex nejtjen, li jek minn jessel ħalfu, sejk taq fil gazzetti kollha, dwar kemm il-familja tiegħek, jien hemm jew immigranti. X'waħda din? X'min ċaġrali? Issa semma. Oh, kif fettex il-missierek, biex jgħidlu, li jek minn jessel ħalsu int, se jkollu jħalsu hu, bimma 40 fil-mija. Tibħabber, papa! Miskin s-sur-bazinjo, minn jam kif s-sara-ħossu x-li jismu b'lajna
Ej do kolla din kanal mistiri. Fimt? Kolosew, senju. Mura ma lekkrek. Kolosew. Αν δεν τα ξεπατά κρύες τα ίδρυ, τσι! Ε, σενιό!
للتحسن مرة حليقينه للدار تفتي هم نار يعرف يخبروا لك عن جو الحنانين ويسنوا لك قرش يا سيدي تموت لك مرتك جمعوني لك يكسر راسه Monti pira che l'alla, ho una idris e tajep. Tassi va tajep, eh? Ma dimmi, ibni mariato m'aspettu. Dimma ne strace di sera. Anche se eri l'avvocato, ma a me la ho mai ricevuto me. Sharet, mordate l'avvocato. Tasco, ho sentato a me. Ah, mi trasen, signor, mi trasen Hafna. E anche tra l'avvocato e lei non mi bamba se ne speciava. Ma sai mi trasen da sé qui? Le, l'avvocato, ora ti manda che ti dico, signor, le, da quando che ti dico. آیا چه دفتری باشی راست؟ او سخت هلاك می‌دهد آرده این چندی؟ این آرده سریع افتاده می‌دهد خود. این مادرش لوراج لواکاته نه بیش از سنت تمرش کرد. اول مالفی ما یه دب سنت صبح داری وحدا. او آن لینه من نکسریو لواکاته اوراده ما نکشته ایم. خس ما می‌نی. کی کسر وقتی؟ این می‌دفتری دامی فت کلو می‌سری سریع. سریع. Ağaç bir şeyin ne inlek? Buraya araftakta kalır ki cara. Bak mahzef deyip gifini sana hilsek. Belli bir konusun yok. Şeyin Arabi ile garantum et pahalet. Sen yoyin materiş albet aç. Materiş albet o hısı yetin yok. O şey sevmiş deriz. Mela sen yok. Eğer gif kalleydek minam. Mord siyettin de kresmet dur. O hane ile kaç. Fihbo abro olur. Muş hazi. Dinem ona. Mehli efiyeyt. Kifsek isra'yı farakler yoks. Mayami iftar. Ali ehzen yok. Liyan şorbiyle. İzot iş o kadar kafetin ol. Ne mamliden kardeş ne kufru? Yeş kiraydı bu kalp zaytaş. Ay ehman bak. Hem bak hamil bir kuraç. O mortu ozen yok. O vetko esma sur spertu. Esma sur spertu. Leki eko kellinin dubara kemşaflos. O beyan kalleyi del familia da surga ubiquita. Tarçetta. O halay de tarçetta. O arhaf ediş bey. O deş bey. O deş bey. E de şeyli konvenciye. O da harçetta. O sarçetta. Harçetta. Ha da son maflos. Bişimunista ya halay del familia da ubiquita. O kanta. Kanta. Ara senyum. Adra kadar bir. Stand up bir senyum. Iva stay. Ege kanta. O aş da fin senyum. Dan anda o talab ne. Embat ta fin senyum. Stay fin. Senyo dammi da mona. Oh ma dai, ieri fai lo fuoco, ta fien senyo. Alla senyo, alla vatarabni, un guai mola, asetni. Ehi, sen met leira. Che? Sen met leira? Ivo. Da sparabbo. Esmo, ie net lo trace, ecco lo macetti a me sa ua. E ma parte di gente, qua hafte di sbito. Ehi, ehi, ehi. Άλλη είναι να μου φτιάξεις μηνύχο. Σε έγινε πάρκα από παπούλος σώσ, άλλα να έτσι αδείο. Άλλη είναι να τον πιζέει φλούς, πιστεύω αλλό σιόμφο, αλλά είναι απεκπίδνα. Ο καμέρι ντάμε σιόμφο. Άρα είναι να σε πλή, μπιντέν με τίανα μου φέστα. Ναι, δίνει. Με να σε έγινε σπίτα. Ε, μπάτσε πήρα χάμψε τη ρόνα τάς. Λε δάμε Ma se ti fai le ande, che tanto mi stai spendendo l'inquieto sarà ancora lo? Stai.
Kien taf kemm inti tidobni dan ix-xenera. Klem hija uħar sinjira! U fada ħaġa oħra! U dan! Għax għalli għal-batanta mhux se nimur waħdu. Sejm ħabiba. Baħx! Mela ħolle! Intalgħu qatti nittar dawn sa nirbaħ jew żgur! Isma' senjor! Ma għalix nispaktar! Ejja ma naħallu barra ħabiba! Le, le ħolle! Inħallu barra l-esporsjoni! Xejn, laqa sabba waħda! Diġa qedlek, intalgħu qatti! Imma senjor, tilgħu taf x'ġifieri! Avvokati, procuratori, deputati, marisciali, scrivani, ma la c'è nel primo mario, ma la tua fezza, io, esma menni, che vuoi, ma la mece a metà. Sei. E vedi, Allora, io nasce lì, mi tengo, sei lì, la? Nato festa. Mi tengo, ti sei lì, la? C'è in casa, c'è in acqua? Mi tengo, ti sei lì, la sei lì, pregare? Ne, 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 te lo morri! Ah, se ma sei, signor! Il-ħabs, dak il-ħabs postu 290 lira, mela mhux hekk, dak brigant, dak ħallis. Senjor! Dak ġara, l-ispettu bi għal idejna b'kemm baħar m'inhiex tagħmlu ġewwa. Ej! U dak xi jagħha? Ara jien nista' jiġri? Jien hemm nebża, u kemm jidher id-darba? Fejn dak kajja! Sir dan jgħidli! Xi tridu x'ispettu? Smajt li ma jqorti! Għax li ħarrikni! Ma su rispettu jien jekk għamli xek ma nafx, imma nafu! Nistur kajju! Mitej jibsel lira, għed jara u wisq! Xinaw! Mitejn u dizejn! Għed jara u wisq! Ejba, inti! Għalli naqqaslu xi ħaġa! Innaqqaslu bomba! Jien li dak minn qudiemi inkissellu dar id-daqqiet! Nirvili waqfa tal-ċoċ! Nibsilu faqa jħiddek! Fejnu! Fejnu għadlek! Għalli tħallas minnu kif naf jien! Isma xo rispettu! Laħdiet kon daħ fissuka jo għalli biex najdek! Lejo! Ma jibżax minnek! Ma jibżax minnek! Xinu! Issurka jo! Għalli biex najdek! Lejo! Ma jibżax minnek! U mux ser jistrieħ! Għadden jarak! Iħda ħabs! Li fiku hija tawn, konnu li ħin ixi għal-leħta minn jibża minni, għax idejja, ma weċċu, jisir ħaġa waħda. U dak! Dak minnu! Dak, dak, mux mux rispettu, muxu! Mela minnu! Minn tiex għarbti għal-loċ! Dak? Dak, mi għibillek bħal-lew għal-għam t-sur kajju. Għal-ġijaw? Dak, miex li jizbaħ. ċas li jidla, jistinu l-ment. Iġifiri, sorry maħx minin. Enti kol, iġib taqtol, dak il-bajju ta' kajju. Middiela, donna għettib za' minin. Għadri t-tem-tem! Zab tem-tummi, suspektu, tem-tummi! Verum! Mela, għawri l-ħomso, għonaħ l-ifler, għonaħ l-ifler, għonaħ l-ifler, għonaħ l-ifler, għonaħ l-ifler, kajju! Għonaħ għamnir, għonaħ l-ifler, għonaħ l-ifler, Esma, bis la trefkontaf, Essor kajju! Għan bħafna bietax, u da' poles di għabżu għalie. Ejva! Fejnwa! Fejnwa! Għanba iġala! Ekkan għamilom! Ejva sa' kobra! Ejva sa' kobra! Għamlu, għamlu maġeda! Ejma jesi ma jessor! Bajam! Tara, sorka, io penso
sigur? De ce m-am luat omul ăsta? Ah, da! De ce n-am, nu? E, nu să fie o idee. Așa să fie mă iară cu demo. E, Luna, e mintești la prima ta? Să fie o rădă, să fie o miru, mână fie o mărie. O dar vieți în eu, drog, e ce pe mine,
O shana! O brava panna se io se donna fraf sabahar, a se va qualche terra l'altre o salpa. Se io sta na stretta. Ma non flash. Io ho se va. Se capta ne se ne fai. O parne lei. Dio ta te metlena. Io mi calai ne ma.
Ma dar, mi shpura të rejnë, va po në të rejnë, ma të rejnë, që ka në amë? Kështë të rejnë? Ha, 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 Uvej në kuatë, dhe në rahjerë mu. Hilfa po, ullë më hajnë kërë të të jo. Uvej në kuatë. Uvej në kuatë, jekë është të leja. Dhe kalas me duke në nesë. Uvej në kuatë të jekë. Sërga me la, mu atë hitë në lepti Alessandro. Serio, të se jekë. Shrash në alë. Gjekë në alë. Ullë flok. Shrash, flash, flash. Gjekë të këtë flok se i lepë. Në hasë, se në jëmë në flok se i lepë po gjejto. Fej po të të Grazie, Stephen. Nimm alle Fugle. Oli. Ha, Messia, da hat mir so was. Und mach er mir doch. Mein Name ist Omenem, der Rüche der Palharuf. Am Ha, Sura Alessandro, da muss man mir an dir. Aide, Stephen. Sehr wachtli. Mochi. O Salvei, der Heidi. Sehr wohl. Da, Daniel. Maro. Maro, hast du dir da kommt? E se non sentire il drag? Lema! Che gli avviene Lema? E te ne andi nevo emra del sol basilio. E te t'hallas minando per le te fadelle e craffo e ma ebru. Zahna nie! Bania! Ma riesci? Ma non lo spai! Ciao!
Edhe të që pakon dhe mkjesin jo, o të fali? Bëshon të lukë! Bëshon të lukë! Ne i ma! O me një fëtë ishti? Respektu, le këtë nëshki e i masur dhe njeri. O e shon një shasa me me ka ju! Es ma se njo, es ma ra, je mësh në shënë dhe ata, arshi, ma në hofë shënë dhe alë. E ma, shmërë dhe të nësur ka ju vëshë jame, në të falë dhe këpare, që së të jame vëshë janës le libro me në dinin historia tolla. Shërëtë me. E të më shumërë orti, o i fëtë më kapësa. Me rësmajtë të ori e se një, da të kriarë e krejnek. Që hakë më rëfësë fësë në respektu. Në gëmë të e të mërëtët për nësë të në bëshjamele. Bëjësa, nësë arë jakë me, e ditë halasë me nek. Me rësë një. Usa. E së shumë. Usa se nabru. Nafë. E me fëtë akëm falë në më. O hana i dhe tash, e kur u jetë më respektu, kur la brita jene, ku kur la më njim dhe të të usa, o hana i dhe këvarë vërëkë se një. E po të marë më të një kërë dhe po të nga stëjnë, e së se në pëshamë. E së kërë dhe shenjë, o në arash, te i dhe ishë se një tash. Ke i kërë dhe i pasë të zahë se një, pëse në amë, jetë në zahë. E s'ma, e të shkët e prasht e këtë veqë. E s'ma, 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 e s'ma. E të aftë të jepë një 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 të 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 Lekë t'i fëtë t'i hojë, alikë, e më nëmë t'i t'endi! Jo stëjpa, jo hasë lekë, jo hasë lekë! Një në hare së lekë, o në pa më stagje, dhe i generositat për gati e. U shë hodë përra se je, e i e t'i e t'i është po këtej! E iso, e të në adej? Që të në adej? E të horfija! Që të në adej? Që të në adej? E të horfija, o në imdo një dhe barë, e iso, e të horfija. E bak, na të vejt me në alpleda oma, se njo, e në hëtë majtë në rabit. E të hëtë, o s'kohë në në dënau, se njo, e bak, që në shtë të bak, në se dhe kjena policia. Se njo, e të hëtë. E në dëmë se më. E të hëtë. E të hëtë. U të i të më në vejtë, me në? Me në shnamë, e të në që pjani i hëtë. E të hëtë, e të ishë polisë të. E të hëtë, më gale kolo shë dhe ja, Per mos, per mos. O të gjendë se mos e një. Alë me i në nash. A dhe të harë e këtash. O e në asë për asë dhe qalla. O je që shenë dhej, je që shenë dhej. Halë e kësot du. Fëndë e jash. Fëndë, fëndë. Taja. Isë në. Taja. Mena. We had. Të nej. Tleta. Së të rëtë se një. Së të rëtë. A dhe ta. O shi kërë të nejtë, ndë vetë kërë pëshë. A më në rëmi qëje? E ndë pësa se një? Shua dhe një se një, shbetë që të rajë e fje, o shbetë që grohandu, o kamandu pëtajje, o pëndurë e maqismu. Se një, njëra ndë pësa tash. Ma më shbi! Më dashë të e të fejnu, isur Basilio është! Që e të rejdo në isur Basilio? Që e rejdo? E rëtë në tanu, vëtën të. Në fërshë raso, unë atë për që një e pës njëri. Qëta dhe? Esë më hej, ma në të të kërën bashkë për isur Basilio? Da së ke moment të anë. Një awin, që e hëtë të hëtëp të jo jo. Dhe i kusha fërë i kësur ma të i. E që të dhe zatë? Që rritë, e rritë në fje shëpa. Këftë në së ligi, në të të kanja palek. Hamela, hëmëta me të në floku. Oh, my God.
Ordi nga i cilion, ta që barani, të të feshë. Hey man, how are you doing? Where is the kid bastard that's surpassing you? Yes, ma, sorry, Grace. Je marash në lepë se të stash. You're not saying the truth. You're a good dip. Hey, I see something moving. It's moving. I want to see it with force. I want to see it with force. And where has it, senor? Mind the shade, I'm Joe. Mind the shade, I'm Joe. No, no, no. You don't foolish me. Huda, Latrida. Ayo, Basil?
kbira li dak il-qamir jaqbal li dak xin nibbaqaj. Ħarrit minn dak u bejt l-istorja kolli maħdak dan! Stephen ma jistak li dan mażilu. U naħħallu frasu. Li wakt li ġinu xattir baħar, jallu għittu fremio. Tila fuq babur torġi. Il-fuq da stedinom biex jiklu jixorbu mio. Sma sigur, iddim itti xattin. Tanna mux torġi bak l-istorja. Madax! U biex trini nejdlet! Taqsib jista jabla dak il-mistif biex jibħallak minn ibnu. Jingrat, kittib, u ħallin! U ma dak istefku! Saħata! Jibbeċa ħazi! Jibbeċa ħazi! Fek! Stra! Lawa rinni nejdu l-istoria biex jitakka bat il-telak fost il-ġima. Daħli għax tafajt naħallijt il-kodba tal-iskola u ġejt nixbura mux naħdom jien kulleġ. Għaddej, tafx, għaj mux t-tadama s-nidar nissur kajju. Għala n-sejje. Xandek? Għaddej, nitħabdu storja da Stephen jeddi. Dak ħad me laħnu moħu? Għaddej, kamen tal-istinju, njema nufxaġiex, kiħires minn ġodik l-iskola xin t-tadam. U minn kien dan is-sinjur? Ma naf, imma jinafu biex inna nitħab bħaddonnu bħalik. U li tkun jaf xiex kont qed titħab, inta ġudid, biex ibdejt ngħidu l-iskola l-istorja, bħaddonnu ma ħadd fost tismagħha. Ma nagħmlux mod li kien is-sur Basilio missier Alessandro. Issa ngħid, ja teħdem bħalilli Alessandro? X'waħda din x'għamilt li dak żgurok jien. Mux għalli xaħx l-istoria? Għalli kif il-messir jistari tħallas minnu. Ma għalli li saħdu fil-rodu, Stephen se jispiċa ħazini. Xaħda, xwaħda li xamej fil ġiġi. Daħku ki, zgur kollu kannu. Ezzu nisi pri Stephen, ma rekli nista jkun. Ġiġi! Ġiġi! Sib tek sofra, kiko daf kemien min fil-ċek. Mone! Kelli ġiftit għagħiċ naħmi, u biex naħra għtet nejle. Ejt kifin, sabie. Tajja, grazzi. Issa, ma taħtax il-Bernard il-lum. Fennaf. Jekk kolli rejt dal-lum għajt il-messirek. Il-messiri? Rindu fejt li għu provajt il-segwem, ta' fejt tisaqajja, fleta tijja taċċa l-għom jadu bni. Għati jekk kolli rejt taħħanċa, ta' xie għarajdu ċinsiet. Imma fatti, inti tkunu il-messiri. Ija don, ed aħt mandara li jokin. Kif tejna ma narfux? Għattajtu għaxin sena zirrikom. Ok, ok, skomu li jokin, ok, nissorbet kollu kemmu. Nana fani, ċiċu mor il-fitxu? Kada, tada, għawek zej, għadġa għafajt fitex, mistizja għadġa għtinef. Kif jistaj kum? Kif jistaj kum? Da stai fittiċna ħahna! Għamli, ma t-istiċi ġibru ħajak miħi, għara ġib kollu li għamil miħi! Senjur, xie t-tajn da ġin? Sa' ġibru ma ta' għamil għalib naħu l-fu? Mes kontistu, in stai fenu l-mi, tiftemu bejnko biex t-salluri! Għale, senjur, mux għet taħse bint! Jek minna li jiko meta dan, sa' da' tu ħafif, sa' jinsbaj, għanzi sbaj bint, tu t-battu għal, sa' taħmi ta' għamak mu lejn! Senjur, jek sejfen għarrabi, taħlif għal furruħi, li għal ma minna, kien kollu għestaw tajja? Aħna bat naraw. Mela jien xaħdi li jizur kaj. Ta' kien għalli ta' Stephen, bitna s-sistijaw, mux bistara li bitlija minn ġabuti, imma kien għundu farra kli dar. Jeli li da, sera li tlet bitlija, ta' kien ħat fosso. Ta' premi jek tibżax, u fil-fat, tiġa kellek dil-avukat tiegħi. Għalif taħlu kamza, minna ta' stess! Sen, ismoni, senjuri, jien sejfen dejjem kod nejn bila fux, sebiex jom għartem kif iġi fluħu. U jien fluxi, jien rridu kolla l-ura, ħabgħek għafin kolli tħallas blaħ ta' temmu. Sorbet, fħorja tonno se f'taksa f'laħħa kemmin min fiċċek. Falet? Kif fejt?
nisim il-tisnek kiko għaf għem t-badi għal-karti għal-għadi għal-għajt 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 għal Ti għu da xaħdaw kifrux, għara, dak li jibdek għal-ħalibni, seta bil-ħtajja finali.
Ως έρθει να φούρε καλό μου κόλλο. Ιε μόσα φρουσνάρε τα στον βασίλειο. Ιε νάρε αλμόν και φύπνεις, αλλά δεν θα με φρουσνάει κάθε τέλεια. Νιστανε και χιέν, σόρκα η οπλή, ήμ πέχει τις φέσσε χαφούν να λιάμε. Ήπνε, μάντο λεπτά πόρτ. Ο φέγουσα. Με νίκα τα μάντοξ, χίγα ήταν ρουτίμεκ. Βάισε, μωρέ γλίκη. Σόρ βασίλειο, με λιακάρα, να ας έπνε μάντο χτριά. Σέρ νάξ δεν είχαν τα πόχρα. Τα κλείμ δεν κάμε μα έπνη, σέρ νίπα να φούλε καλό πρικόλου. Εμα, σόρ βασίλειο, νίστε αξέρνη σε χάρτ. Έχει. Κιρ έπνε πτυσέι, φού έκτε φερίσσε. Λίγε, έπνε είναι σφάιτα, μαλίξ, λίφτε φερμή, έτ. Τι σε πω, σόρ καίου. Σόρ καίου, γίνει του πιλίτ σέρα κούσα. Μην έμορ Βενέτσια. Όπλα μαραφκή, φτάχνει νεγότσου, δε μαράει και με. Εμπα και φιάγιο, τι σιτά μακούς χαρί. Σιάχαρ και δερκούμε, ως πιτσάι πιν πουλουσία, γίτσιρου παραδάρι. Ο αλφτήκ μας πιτσάι σπαφού. Τις τα χαφή, άλλη σχαπιπτή, άλλη πιλμόμπη, λίγη με γεγιν αλία. Και λίδα ραμπηλή, κυφκόν, ο γεγιν ταουνέ. Μη έγιν κλιμάνα, λίδα Αλεσάνδρου, λίδα νιθμή, και ρόμα του αρμίστα σελσένα. Πολύ ρίγι, λίγη από τα αρμία. Τζιπμή μου κόλ, λιντάλα του μουστόπι. Λι μάμου σου ράτζε να γέρνει μου. Δάς και μάμου ρο άπετσα το φαμιλιά τάνα. Λι μάμου η τσέχε λεφτή με γρέσε νιούς. Πα, δάλο βαλέντ, πήρε για μάτε σε αφή. Ήφα, ο κόλου και μου, αρήκο κυρίσου τη σιρμή με. Μη σιρίω, τι φταχαν και πκυνιά με. Μάκο, και πκυνιά με μάκο, ο και πκυνιά με μικόλος αρήκο. Φόρε! Αλεσάνδρο, έλκ μύρτ. Σούρκαϊ, με τα τζεϊτά, κύριε Ζόλμι, μπείτε λίστη. Ο άλλο είναι τσίσμε καζά. Μπέρντο Ματσαρίνο. Ματσαρίνο, Ματσαρίνο. Ο Έντιν Σερακούς, ο Σερακ. Είπα. Ο Αλίστα, είπε. Έντι Τζιμεντάβι, Ματσαρίνο, Λαβουκάτ. Είπα. Τα κοινούν το τίγε. Μα να μόνο άλλο κοτζίνι. Τι φέρετε είτε. Ας εν ολυνανατίε και φίλοι όμοι, και εδώ, Τάρα Ματσαρίνο! Στο σύντρο σε πιάσει, πάρα πιο πιέσαι. Έλα, ως όλοι καλά πω. Την κουίτα σέγγι, μάχ φορού λες. Εμεσά, πού σε δένεις στον βέρτ. Ο αλλά λεμιονίτου, ας σερνά, διάχτα μην πω, δεν σου μίσουν σέγγι, σέγγι. Άντε και σερνά, L'infamilia Dana, o l'infamilia Tassur Basilio, e il rinnei Tassur Ver, ha già guarda. Oh, mommi, i gifiri, il bus da natiere, che è, oh, e l'anno Tassur Ver. Ah, del piacere. Il piacere con lui, e con il disgraziato, ha fatto la clave che le va a ebni, e a che mi scrivano con le colore, con lui. Con la mia, che semplicemente, che sembra il tenti. Che mi inferma l'ali, Gigi. Grazie, Aldo, con lui, amo il mio. Μετέρ πω τα φίλ, εμείς ζάχταλ, ας πράγω κόλ. Μην αρκέν γίνει σε ίσου τα μπόλου. Βέω, γίνει άρμα φράτας και με τη φραγέλου, όλα τα κλίκου του σαρά με ξανά φούτη. Αχ, φίλου, πά. Λία μήρ, κύρ χασίν χάμπνα. Ας κύρ με σε έτσι και πέξε δεκτάμε. Εμείς σαλιέμε, με μστάμε. Ο μελομοντήν, γιατί συνεπτά ο καπίτλος δίτη του φαμίλια Τάνα. Ο Αλέ, γιατί συνεπτά ο καπίτλος δίτη του φαμίλια Τάνα. Ο Αλέ, γιατί συνεπτά Ερμα γιατί τσαμάκι, γιατί τσαμάδα, για όμω τσαμάκι σε φέστα κονσίγα. Μη όμω. Στέιφεν! Στέιφεν! Τα χείλη! Γιατί δεν είναι τσαλίεντα, την πόστο χάτς, αλόγ! Αϊ, μαϊ, μα. Αϊ, Στέιφεν! Presente, vediamoci presto.
Ond dwi'n gwrando ar ddeir ar sefa siwt ar lenad. Oed i hedro fi o stabad malard. Os... Mae'r desbyd o'r gwerth yn bad. Ras yn fan hedd hi. Ond bod o hir eich yn dem. O ar ddim yn bai eich yn ffordd mwyn. Ond ti gael mynd ysgol ddeig. Wen yn mynd yn yr om. Ar chi bwys y sefyd hi eto. Neu'r ham yn gwyl. Mae. Sut yw'n gwneud y seifen? Dwi'n gwneud hos y bachio. Ai, mae dwi'n hos y tair yn mwyn i'r hasio. Ai, sy'n gwneud y seifen? Yma dwi'n mwyn mwyn. Dwi'n stoi sy'n rhaid mwyn i'r gwsgen sy'n fi e'r gorda. Mae'n eich bod maffra fi'n gwneud y gor. Sbeidio'n meddwl. Ni'n gwneud. Swy'r gael yw. Oh, sorry, boss, I Nach Fylle. Ey, Wittmann, nach Fylle. Das ist ein gutes Leben. Grazie, Sondheim. In mein Mann's Mann, nach deinem Sinn, so mach ran. Oh, nee, der Tag, sorry, boss, I knew. Da war, okay, denn... I'll get him behind! I'll get him behind!
Father Joseph, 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 Father